Bërë mundur rekonstruksioni ploti godinës, mungon herë par listër, të zhvilluar procesi mësimor gjatë gjithë vitit, bërë mundur falë investimet. Gjithë një repe ati, komplet, në bushë dhe bëtë gjithë brim, komplet, gjithë rëthot me një kurorë gjelëbër në repe. Jo. Rritën repe dhe bëtë një komplet dimension i gjelëbër. Fushë futboli, brenda projektit parkut, ke... Ti kësuer në një vend me turimash, shqetësimi banorve, ndërkohë që kemi ndëryrë me një projekt e kemi rekonstruktuar, ndërkohë që tu do jetë edhe një qendër për komunitetin Romë. Jo, të në të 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 Këto pistat e vrapimit rreth Aeropollit janë shumë të mira.